Seancë parlamentare përshëmbledhje nuk kemi. Seancë radhës është në javën e ardhshme. Do të bisedojmë edhe njëherë në kryesi, por në tajtën e ardhshme do të bëhet seancë e radhës. Janë edhe 2-3 debate të kërkuara nga grupe deputetësh dhe një nga grupe parlamentare Lidhjes Demokratike. Po ne shumë si një nismë demokratike, një të drejtë të çdo grupi parlamentar, zakonisht të opozitës, opozita normalisht që synon vazhdimësi të merë pushtetin, po është me rëndësi që të gjej format, rrugët adekuate dhe nuk mund të arrijet diçka vetëm se ka dëshirë dikush, po duhet të përpunoj mirë dhe nisma të jetë serioze për të përfundu me sukses. Dhe unë e vlerësoj se kjo nisëm nuk e ka serizitetin e mjaftushëm, nuk është mbështetje në fuqin politike, sepse për të diçka të tillë kërkohen 61 vota. Ne takimin Thaçi Mustafa të dy liderve dhe konsultat me liderët e tjerë tregon atë fuqin edhe shpirtnore, edhe politike të leadershipit Partisë Demokratike të Kosovës, dashamirësinë se Partia Demokratike nuk është e orientuar vetëm të bëjë luftë për pushtet, por angazhohet për shtet. Dhe ne jemi shumë të vetëdijshëm se jemi duke e konsolidu shtetin. Jemi duke i konsolidu institucionet tona, të cilat ne duhet ta themi se ende janë të breshta. Ende shtetin e kemi jo krejtësisht të konsoliduar. Fitoria e radhës së Partisë Demokratike është e padiskutueshme. Jo për hir të Partisë Demokratike të Kosovës, jo për interesat e kryetarit të partisë, kryeministit aktual, po për hir të përmbylljes së proceseve të ndihshme.